Përshëndetje nderuar miq të ABC News. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteorologëve, moti qëndrueshëm me kthjellime do të kemi kryesisht në Europën qendrore, po ashtu dhe në Europën lindore, ndërkohë kthjellime dhe vranësira kalimtare do të mbizotërojnë në Britaninë e Madhe, po ashtu dhe në Gadishullin Iberik. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas meteorologëve, Shqipëria do të dominohet nga kthjellime në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, përjashtuar zonat jugore dhe juglindore ku do të kemi kalime vranësirash. Mbasdita dhe mbrëmja do shën vranësirat kryesisht zonat jugore, duke sjellë kështu rreshtje të pakta në zonat izoluara. Temperaturat ndërkohë janë rritur në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 5 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 25 gradë Celsius në bregdet në mesditë. Era do të vijojë të fryejë lehtë me shpejtësi 28 km në orë dhe drejtim veri perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim 2 ball. Shohim tani tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Ndjekim grafikat. Shqipëria sot. Europa sot. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, moti të paqëndrueshëm me vranësira, rreshtje shiu dhe her pas here stuhit fort aere do të ketë në Britaninë e Madhe, ndërkohë pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të dominohet nga kthjellimet dhe vranësira kalimtare. Konkretisht, kthjellimet më të dukshme do të jenë në mesdhe. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, alternim me kthjellime të vranësirash do të dominojnë kushtet e motit në gjithë territorin shqiptar, por gjatë paradites do të jenë më të dukshme kryesisht në zonat veriore, po ashtu dhe në jug. Mbasdita dhe mbrëmja do shën vranësirat në vend, duke sjellë kështu rreshtje shiu në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Nata nuk do të ketë rreshtje, por do të ketë vranësira të dëndura. Temperaturat ndërkohë janë rritur në orët e para të mëngjesit, por janë ulur në mesditë duke luhatur vlera ditore nga 5 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 24 gradë Celsius në bregdet në mesditë. Era do të vijojë të fryjë mesatare me shpejtësi 30 km në orë dhe drejtim jug perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim 2 deri në 3 ball. Ky pra ishte dhe moti për ditën e nesërme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Bashmirëpafshim. Shqipëria nesër. Europa nesër.